emrin e saj keni mundur t'ja lexoni kohëve të fundit sepse ishte shumë e përfolur në mediat roz. Përgjigjet e krejt pyetjeve që i keni parashtruar e kuptoni përmes rrëfimit të saj ekskluziv. Mbi 2 dekada muzikën e ka në gjak dhe jo vetëm, ka jetuar me këtë pasion që dikur ju bë dhe profesion. Bët fjallë për Leonora Poloska që sa po t'ja dëgjonin disa nga hitët e saj me një ju kujtohet koha e artë kur ishte shumë aktive në muzikë. Edhe nëse ndonjë herë për mua t'i qarë. Por jeta mori kthes tjetër kur Nora u martua me kantautorin kosovar Andin Randobrava, ku bashk ka një vajz me emrin Andora. Leonora ishte ftuar në emisionin Zoom e folin mbi mungesën e saj. Unë jam aty, do më thonë, në atë jogging spot që thonë, po ndoshta po vrapoj Makadone. Po jam aty, edhe gjithmonë do të krijoj këngë atëherë kur mendoj që është okay me kriju. Dhe jo me sforcime, jo me plane, kur të vjen momenti. Nga gocë single në e martuar dhe me statusin në nënës, sigurisht që gjërat tashmë kanë ndryshuar. Sa është penalizuar ajo në profesionin e saj nga të qenurit me këtë epitet? Për kundrazi, vajzën që e kam tash, ndoshta ishte pak ma fështirë ma herët, mirë po tash, kjo mjë edhe ma shumë vullnet edhe fuqi, nëse në herë jëm di jo qa që fort me luftu për vetëm, ta shkom për kor me luftu, sidomos për Andorën. Sa ka ndryshuar jeta Norës prej kur është bërë bashkëshorte dhe nëne përkushtuar? Unë Andorën e shë si motiv, si më inspiron, do me thonë, edhe shumë ma tepër. Në shta okur ma e lëshme në fillim se e vogël edhe kam dasht më marrë me to vetëne. Ani që 4 vjetë në shta, s'me me thonë që nuk kanë shku kuq në asë një moment, po nga aspekti muzikor. Investimi, dashnisë në to, ka qenë shumë ma i rëndësishëm se sa me investu muzikë. Ajo shtonë që deri sa Zoti i jep zë e ka vullnet për muzikë, atë mund të bëjnë në çdo kohë. E rëndësishme për të ka gjenë që Andora të rritët në prani të dy prindërve. Ani pse mungojnë e disa paraqitje publike, kjo përveç familjes e pas ka dhe një arsye tjetër. Po, të më drejtën nuk kam dëshirë me qenë gjithku në pranishme. Të tjemë ndoshta në disa. Diku ku e një vetën ma ashtu, ma komfort. Në kohën kur këngëtarja Poloska e nisi muzikën, ndërtimi ka qenë më i vështirë duke marrë parasysh që kushtet nuk ishin në nivelin sa janë tani. A mendon Leonora që në ditë të sodit çdo kush mund të ashtu quhet artist? Rrugtimi im ka qenë ndryshe, koha ime ka qenë ndryshe. Për shembull, unë kam arrit, kam shku në për festivale pa e njoftë kërkon, kam arrit në Prishtinë, kam shku në Shqipni. Edhe gjithmonë më kanë mirë pritë, për shumë, kom fitu vendin e parë, dytin, pa e njoftë kërkan. Edhe i falemderona kryusit për rrugë të hapuna që i kom pas. Është nëjë fuqim, më pak ma e madhe se, edhe në duesh me pas nëjë të njoftë shumë, adi shka që shë funksionojnë senet, po atër ndryshem e të vërtit ka qenë. Nuk kam shku me pretendim për me fitu ose diqka, po qashtu më kanë hapë dyqysh vetë rrugët. Edhe për me bo albume dhe... Sot mënyra tjera po ka. Sot është një teknologji pak ma ndryshe. Është ma letë, sepse... Nuk po kërkohet shumë live me oknu, dikon. A i bje kjo që ajo e vlerëson skenën muzikore si teritor të rrezikshëm, që po nuk punove, harrohesh lehtë.
Gjelozi nuk se dita shumë s'po du më përzit e kolegë tjera, si se cili mendimin e vetë. Kur je mirë me vetën, s'ki probleme kërkan. Ti s'mund është minal gjelozin e dikujt, s'mund është minal minimet e këqia dikujt. E ti më varet kush, ku është në cilin nivel. Unë jam në nivel ku thjesht jam e knaqshme me vetën edhe jam shumë super qysh tash në lëkurën teme edhe ato influencat, faktorët e jashtëm s'kan rëndësi hiç. Do më thënë qatë statë këmri. Së mbëm për shtypja, po pëton. Për ndryshe, 2022 Shqipër të do të jetë produktiv e deri në fund të vitit mendon të publikoj edhe disa projekte të reja që ajo i zbulon tani. Nuk e di, se ndonjëherë baladat i këndoj mirë, ndonjëherë thëmë nashta i këthena stilit këngëve do të digjesh ose ngjajshme, s'kam faj. Nuk e di, qështë vjen momenti, qështë gjithë qast, jedi gjithë qka e lo me shku, ajo është energji, qështë vjen qështë. Tani është koha ta pyesim pak për Andorën, duke pasur profesionin e njëjtë të dy prindërve dhe vajza atyre mund të bëhet këngëtare. Cili do të ishte reagimi mamit Nor nëse vajza do i bëhej artista? Qenjat i ka, i kanë gjitha këngët e mia me tekste me krejt, i ka 4 vjetë, po e ka veshin jashtë zakonisht. Por e ka veshin, i ka të gjitha, mirë po unë e s'pëdu me zërë diqka me bo. Po e alo kohës, po e alo. E fare në fund duam ta pyesim sa e ka në plan të shtoj familjen edhe me një fëmijë tjetër. Them drejtën nuk e di. Unë shumë i du fëmijët. Unë kam pas rastin edhe kur kam jetu në shtëpi të nënës dhe babës. Vëllau u martu në atë periudhë edhe i boni dy fëmijë, unë i kum kqyra ata fëmijë. Dhe më thëmë, kum flajt me ta, me ongër, me pi, kum shetit krejtë, unë i du shumë fëmijë. Mirë po, në këto kohë në ata që i po ezojmë, me qëto virusa, me këto sene, dhe qysh, ndështëta pak me u qëtësu pak kjo situatë, nështëta edhe që jo qysh pak si plunë shumë, ta këqyrim se jo, unë i du fëmijë.